Vetëm 15 minuta ka zgjatur edhe kjo seance e ditës së hënë, ndërsa normaliteti ishte vetëm aq minuta sa në sallë mungonin deputetët e Berishës dhe Bardhit. Më shumë se 20 minuta ju deshën disa prej deputetëve opozitar të futeshin në sallë, pasi në mesin e tyre ishin edhe 19 deputetët e përjashtuar një javë më parë, teksa edhe ata tentonin të futeshin në seancë. Madje Fatmir Mediut ju desh të telefononte edhe krye parlamentare në Lindita Nikola. Mes deputetëve opozitar kishte edhe nga ata që u futën normalisht në sallë si Dashamir Shej, Shpëtimi Drizi e Mesila Doda, e ndërsa deputetët e Partisë Demokratike Zyrtare të Bashës ishin totalisht të distancuar. Pas përplasjes fizike me gardën, futje në seancë deputetet e ri themelimit, më në krye Gazmet Bardhin dhe Flamur Nokën, e shfrytzuan kështu. Dërsa, në një moment, deputeti Aslan Dogjani gjuajti një libër në drejtim të Ramos dhe Nikolajt. Pas e ka të bëj, drejt për drejt. Pas këti momenti, 5 minuta deja vu e gjithë seanca e muajve të fundit. Kolegët e opozitës, nuk dëshironi të flisni për halë dhe shqetësimet e qytetarëve. Vazhdoni me lojën tuaj, herë duke penguar njëri tjetrin, herë duke penguar fjalën këtu për të folur për hallet dhe problemet e qytetarëve. Këtu seanca mbyllet, seanca e radhës 2 njoftor. Majoranca e ka të qartë përgjigjen ndaj kësaj sjellje. Po vazhduan kështu sigurisht edhe ne me gjithë, brenda gjithë rregullave që përcakton rregulloria edhe Kushtetuta e Shqipërisë, do vazhdojmë me kërkesat tona për të përjashtuar çdo që prish seancat plenare, solemne plenare apo mbledhjet e rëndësishme të komisionit parlamentar. Por Gazmend Bardhin ishte Edi Rama i që dha urdhër që ata të mos futeshin në kuvend. Sot në kuvend kishte ardhur bashkëpunëtori Arben Ahmetajt me një urdhër të palishëm, deputetët e opozitës u penguan të futen në sallën e seancës plenare. Garda e Republikës me urdhër personal të Edi Ramës tentoi të lërë jashtë deputetët e opozitës. Vetëm në vënde me regjime autoritare, ndodhë që deputetët e opozitës nuk lejohen të futen të ushtrojnë mandatin. Përgjigjen e mori nga kolegu i tij socialist. Ky teatër, pra që merë kolegët e përjashtuar, vendosi për para për t'i futur me zorë, besoj unë, është një teatër as absurdio, bo të adër kutash. Paralelisht me seancën plenare, rithemelimi kishte thirrur një protest në sheshin para parlamentit. Report televizion solli pamjet ekskluzive me dronë, ndërsa pjesëmarrja ishte shumë e vogël. Pas protestës ata pak protestues ju drejtuan rrugës Mustafa Matohiti në Tiranë për të dëgjuar fjalimin e 37 të ish kryeministrit Sali Berisha nga kati 8 i shtëpisë së tij, aty ku ndodhet nën arrest për aferën Partizani. Ndërsa i pranishmërisht Gazmend Bardhi, i cili vetëm një ditë pas kthimit nga vizita në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zgjodhi të shkojë poshtë dritares Berishës non grata nga amerikanët.